Si që premtova, kthehemi përsëri te zonja Vasilik dhe do të shohim një pjatë tjetër. Po, çfarë do të bëjmë tani? Tani do të përgatitim një pjatë me karkaleca zgare. Po. E veçanta e këtyre karkalecave është që lyhen me një lloj salce, e cila përgatitet përpara. Shumë mirë. E hapim karkalecin. Po. E pastrojmë. Po, patjetër. Dhe kështu kemi vepruar për të gjitha karkalecat që ne do të gatuajmë. Po. Po. Në rregull. Tani zgarën. Na do t'i bëjmë në zgarë. Në zgarë. E lëmë të nxehtë pak zgara. Po. Atëre, do të themi zonja Vasilik që këto karkaleca do të bëjmë një salcë të veçantë. Veçantë, po. Kemi salcë apo do ta përgatisim? Kemi salcën, E kemi salcën. Ç'kemi bërë me këtë salcë? Në këtë salcë kemi grirë erëza të ndryshme si Po. majdanoz, borzilok, menta ose menegjik, Po, si mund të po. thonë po është i egër, Po, po. spec të kuq që është pak pikant, ginger, dhe i kemi hedhur vaj ulliri, krip edhe piper normalisht Po, po. Dhe i kemi thënë që të limoni gjë nuk ka. Pak limon dhe lëkur limoni. Edhe cip limoni, po. Mirë, do të thënë kemi bërë përgatitje më parë. Po, e Kjo kemi bërë salcë më parë. mund të qëndrojë edhe për më vonë? Po, patjetër. Që ta kemi për shembull në frigorifer? Po. Kjo rronë me Kjo është si ato salcat aziatike pak, ë? Po. Apo më duket mua? Ajo është. Mirë, mirë. Atëre, do ta shohim se ku e ka vendin kjo salcë Po. në këtë pjatë. Mirë. Shumë mirë. Pra siç na ndodh që kemi përgatitur një pjatë të parë me rolen me pull, ishte një pjatë shumë interesante, përgatitur nga zonja Vasilika dhe e mbledhur ajo me patlıcan dhe e mbushur me këpurdat porcini, me pjesën me arrat, gjithashtu me një pjesë të prosciutës crudo, më duket ë? Crudo, po. Po, crudo. Dhe pasaj, mbasi është spuqu ka kaluar në zjerje. Ishte shumë interesante. Edhe për më tepër, kujdesi që tregon zonja Vasilik për të mbrojtur, si thua edhe shëndetin tonë, për mikropin që mund të ekzistojë tek filetoa e pullës apo te mishi pullës në përgjithësi. Tani i kemi vendosur në zgarë, siç i pam që i hapëm, pa yndyrë. Pa yndyrë, ulim pak zjarin. Po. Sobës dhe fillojmë i lyemi nga dalë. Po. Pra e kemi nxehur një zgarën dhe pastaj kemi vendosur pa yndyrë, pa gjë. Pa yndyrë, sepse veç salca ka yndyrën. Po. Dhe tani gjatë kohës së pjekjes ato do të lyhen. Po, lyhen. Aroma shumë e mirë pak. Mirë. Në rregull. Pasi kemi lënë 2-3 minuta në zgarë, sepse janë të mjaftueshme, neve tashti do t'i heqim dhe do t'i servirim. Po. Në zgarën e nxehtë, ë? Po, në zgarë të nxehtë. Dhe pastaj kemi lyer me salcën. Po, me salcën që kemi përgatitur më përpara. Po. Shumë mirë. Ja, dhe kësaj pjate i erdhi fundi. Është gati për servirje. Ne kemi kujdes mos e ikin kakalecat nga emocioni, apo jo? Shpresoj që jo. Më bëj shaka. Po ne do vim dhe herë tjetër, dhe do vim aq sa t'ja u heqim fare emocionet. Sepse ju gatuani shumë. Ju mirë presë. Mirë. Këtë pjatë e shoqëroni. Ja, dhe kjo. Edhe limonin, po. Vendosim dhe pak limon. Mirë, dhe pjata është gati. Çfarë do bëjmë tani? Një pjatë, do bëjmë një pancake, të mbushur me krem pastiqerie, me fruta të thata dhe të shoqëruar me akullore. Po. Mirë. Do të thënë shoqërimi do ta shoqërojmë ne me akullore, por mund të bëhet në forma të ndryshme, me fruta, mund ta shoqërosh me gjithçka. Atëre, do të bëjmë në fillim brumin? Po, do bëjmë brumin e pancake-ut. Do shtojmë kakao dhe sheqer pudër. Do t'i bëjmë me kakao? Po, me kakao. Mirë, në rregull. Do shtojmë mielin, 100 gram miell.
dhe qumshin, si Dhe fillim. qumshin, po. Janë, mund t'i quajmë edhe si këto Krepa? Si krepa të plotë, apo si petulla amerikane, Po. në fakt se janë të Si mëdha. recetë është amerikane, po është adoptuar shumë mirë edhe në Shqipëri. Mirë, shumë. Masi kemi rrafur kakaon, mielin Po, edhe kemi bërë një sheqerin, nas. tashi do shtojmë vezët. Po, Kjo gjë bëhet për arsye se të ndihmoj. të shkri kakaua, të njësohet kakaua me mielin, Po, edhe po. me qartë. me mielin e me qumshin bashkë, Po. Edhe me kakao. me kakao, po. Mirë. I rrafim Tu mirë. kemi hedhur sheqer. Pak sheqer, 15 gram sheqer. Kemi hedhur. Po. Mirë. Sodë kështu kanë një Jo, lloj? jo, absolutisht asnjë gjë. Mirë. Një gjë e shpejt që mund të konsumohen në mëngjes. Edhe në vend të ëmbëlsirës mund ta Edhe në vend përdorësh të shumë shpejt. ëmbëlsirës, po mund ta bëhet shumë përdorësh shumë shpejt. mirë. Po fëmijët sidomos janë shumë të shijshme. Edhe të mira. Edhe kanë vlerë, nuk Vlerë, është se po, s'kanë vlerë. Që nga beza me proteinë, kakaua, mielli e të tjera. Mirë. Brumin e kemi bërë gati. Brumin e kemi bërë Po. gati. Duhet të qëndroj pak brumi? Apo Duhet jo? të qëndroj 2-3 minuta sa të pushojë. Po, po. Vendosim tigani. E lëm që të nxehet pak Po. tigani. Ndërkohë, shohim në tryez edhe disa elementë të tjerë, siç kemi të verdhën e vezës, Po. mielin tjetër. Neve do të bëjmë kremin e pastiqerisë. Na, do bëjmë kremin Do e ta bëjmë pastiqerisë, vetë. po. Dhe do ta shoqërojmë me fruta pylli për t'i ulur ëmbëlsirën Po. kremit dhe për t'i dhënë më shumë shije. Po, Do ta mirë. shoqërojmë me akullore dhe me lule shtrydh. Mirë. Dhe me pak biskot të thërmuar. Po. Biskotun do ta thërmojmë. Po. Ta E kemi bëjmë gati. Do të thënë, kjo është Një nga metodat. Se në vend biskotët mund të hedhin tërmoj me arra, Patjetër. gjejmë forma nga më të ndryshme. Patjetër. Po që janë të mrekullueshme për një mëngjes, apo për një masdite, apo si shtat juve Në vend të ëmbëlsirës. Në vend të ëmbëlsirës, Po. janë shumë të shijshme. Bukur. Tigani që kemi vendosur do lyhet. Do lyhet me pak gjallë. Ne do hedhim një gjysëm peruzhve, që të mos a bëhet shumë i trash, Po. të jetë i plot, po jo shumë i trash. Edhe të hapet. E të hapet. Do të thotë si krep po e bën. Si krep, po. Është një pancake, po në formë krepi. Pasi ato pancake-et bëhen pak më të Po. më të plota, Më të plot, po. Bëhen pak më të Kjo plota. është një ndër çështën e kam adoptuar unë për ta Po. bërë për klientët e lokalit. Shumë mirë. Pra është një recetë e tretë të themi që hyn mund të themi shumë që hyn në ëmbëlsirë, Po. në formën e krepave, të cilat do të mbushen dhe me kremin e pasqerisë do ta bëjmë këtu së bashku. Ja gati. Shumë mirë. Një do bëjmë ne. Ne do bëjmë gjithë, Basilika? sa për ta demonstruar. Po, për ta demonstruar. Dhe pastaj do merremi dhe me kremin e pasqerisë. Pasqerisë, Po. Kjo duhet jetë e ftohtë apo e ngrohtë kur mbushet me kremin? Kjo duhet të jetë e vakët, as e vakët, ftohtë po, as e ngrohtë, që të ashur. Se serviret e ngrohtë basilika? Po, po. Apo Pak e ngrohtë, Pak i e ngrohtë, vakët, po, jo po. shumë. mirë. Ja pra, e kemi bërë gati. Shumë Tashi do mirë. bëjmë kremin. Aroma është shumë e mirë. Do bëjmë kremin e Atëherë pasqerisë. bëjmë kremin e pasqerisë duke shtuar atje Pak gjallë. gjalpin.
Gjalpin. Do më thënë, kremi pasqeris ka gjalpin, qumshin, mielli, sheqerin apo jo? Edhe vezët. Edhe vezët të vezës. Po. I shtoj një vërdinja. Sa e ka vërdisim pak. E kalon në kaudisi mielli, no? Pare. Ja edhe një mënyrë tjetër e kremi pasqeris. E do shtojmë qumshin. Do shtojmë qumshin. Me sheqerin. Po. Shumë. Sigurisht ne po bëjmë një sasi të vogël, sa për të demonstruar të pjatë dhe këto janë ëmbëlsira, mund të themi shumë mirë që zonja Vasilika i bën vazhdimisht këtu në Select, në restoranti Select. Mirë. Atëherë kemi edhe sheqerin, gjalpin, qumshin, tani do hedhim të verdat e vezëve. Unë po shikoj një ndryshim këtu në kremin e pasqeris, po e bën si qumështori që bëjmë ne për bletun, është e vërtet? Po i njëjta kjo është. Me qoftë se bëjmë qumshin me sheqerin, i ngrojmë ato, pastaj rajmë të verdat e vezëve, i rajmë edhe me mielin, dhe pastaj i shtojmë ato te njëra tjetra, edhe bëhet. Po dhe në këtë formë bëhet, sepse ne kemi bërë dhe qumështoret me që janë tradicionale në Shqipëri. Ashtu është vërtet. Mirë, kemi në një aromë këtu? Apo jo, si e bërë? Unë si e aromë, po nga që ka frutat e pyllit, neve nuk i... Në rregull, shumë mirë. Ka dhe gjalpin, që gjalpi, po. Mirë. E trazojmë shpejt si mos të ngjisë, sepse na prish edhe aromën e përgatitjes edhe që mos të përmend kokriza. Po, sigurisht. Mirë është. Shumë mirë. Kemi bërë 2 procese, pra në përgatitjen e brumit të pancake ose si krepat, më mirë të themi, dhe kemi përgatitur dhe kremin e pasqeris në mënyrën e vetë, që e përgatit zonja Vasilik. Tani, çfarë do të bëjmë? Tashi do mbushim. Do mbushim. Do mbushim. Bëjmë zgjedhjen e anës apo e kemi në rregull? Njësoj është. Shumë mirë. Vendosim. Jo, mirë. Veti shumë mirë. Mirë. E vendosim në mes. Të ndihmon ky profesioni ekonomistit në kuzhinë? Patjetër që më ndihmon, sepse vetë kuzhina është një ekonomi më vete. Sepse duhet dita të mbash ekonominë e kuzhinës që të jetë gjithçka në rregull. Tashi, përpara se të mbasi kemi hedhur kremin e lëmë të ftohet pak, ne do punojmë në tigan, frutat e pyllit. Po. Kemi zgjedhur këtë gjë. Po. Kemi zgjedhur frutat e pyllit. Frutat e pyllit sepse të tjerë mund të zgjedhin diçka tjetër. Po. Do t'i lëm sipas dëshirës. Po, sipas dëshirës. Se këto bëhen të ndryshme, bëhen me mjaltin, bëhen me bananet, bëhen me fruta të karamelizuara, bëhen me frutat e pyllit. Me frutat e pyllit. E ta zonja Vasilik në fillim fare, meqense kemi kremin e pasqerisë, për ta thyer pak. Për të thyer ëmbëlsirën. Pas pasqerisë ne frutat e pyllit. Këtu kemi edhe sheqer? Jo, nuk ka nevojë për sheqer, sepse do t'i thyej, nga që është i ëmbël kremi, do ta thyej frutat e pyllit. Po gjejmë mënyra të tjera të gatuari. Zonja Vasilik, ëh? Apo vetë eksperjenca ka bërë atë që eksperjenca bën punën e vet, plus edhe klientët i kanë pëlqyer. Po. Përderisa klienti i pëlqen, po patjetër. Shija është mbi të gjitha. Patjetër. Kur ka shije një pjatë, nuk ka arsye të pyetë si e ke bërë, çfarë ke bërë. Mirë. Do t'ja shtojmë këtu dhe ta. Po, do t'jemi. Po. Ja dhe kjo e kemi edhur këtu. Tani. Pastaj do marrim një çik. Këtë heqim? Nuk na duhet, ha? Jo, nuk na duhet. Çik lizës kuzhine. Po. Ta shojmë. Si çdo të bëjmë? Shpresojmë që të bëjmë diçka të mirë. Mos mundo të bësh shumë gjëra të mira se do të bëjmë përsëri këtu. Të urdhëroni të mirë pritur të gjithë. Mirë. Do ta mbledhim kështu si boçë. Patjetër, po. Kjo është e veçanta e kësaj pjate, që i japim një formë të tillë. Po, po, të ndihmojmë. E kemi në rregull, a?
Vendosim që ka në shtrydhe. Po. Vendosim akullore. Dhe? Kjo është pjata. Pjata është gati, Pjata është gati. Pra duke ndjekur në grafike dhe këtë pjatë të tretë, ne do të përshëndetemi me zonjën Vasilika këtej nga Select dhe e falenderojmë shumë për këto pjata të mrekullueshme. Dhe jeni të mirë të ardhur. Faleminderit. Miq të dashur, ju falenderojmë që na ndoqit. Ne ju përshëndesim këtej nga bar restorant Select dhe mos harroni të na ndiqni përsëri nesër. Mirupafshim.